Të nderuar shikues, do vazhdojmë me pjesën e dytë të magazinës RTK3 Niveli i liçenit të Batllavës dhe Badovcit ka rëndukshëm dhe nëse vazhdon kjo thatësirë, atëherë kompania ujësjellësit rajonal Prishtina paralajmëron ndërmarrje të masave. Ne do të flasim në studio me Ilir Abdullah, kryeshef ekzekutiv i ujësjellësit rajonal Prishtina. Mirë se erdhe zoti Abdullah. Mirë se jeta. Në fakt dje keni njoftuar opinionin se si pasojë e thatësirave ka rënje të nivelit të ujit në dy liçenet të cilat i përmenda. Si është gjendja aktuale? Po, ne kemi paralajmëruar konsumatorin dhe jemi pranë konsumatorëve dhe pranë mediave që të raportojmë çdo herë rreth sasirave të ujit dhe problemet e furnizimit të ujit në përgjithësi. Dhe nivelet tashmë kanë rënë dikon rreth minus 4.5 metra në pothuajse janë nivelet të njëjta edhe në liçenin e Batllavës të Badovcit. Por ne shpresojmë që muaj që jem tani në prill dhe maj, shpresojmë që të kemi rreshje hidrologjike edhe të kemi një stabilitet sa i përket të niveleve dhe të marrim një qëndrueshmëri furnizimit të ujit pijes. Megjithatë, sot dhe dje kemi rreshje të shiut. Nëse vazhdohet me këtë intensitet të rreshjeve të shiut, do të ketë mbushje të këtyre liçenave, si do të shkojë puna? Po ne besoj që do të ketë, s'paku do të ketë ngritje të jo të madhe të niveleve, pasi që tashmë vetëm nëse do të ketë ndonjë rreshje me intensitet të lartë, të madh, që ato pastaj shoqërohen edhe me vërshime, atëherë mund të themi që nivelet do të jenë në një stad shumë më të mirë. Por unë besoj që sa i përket Batllavës atje pellgu i mdes është shumë më i madh, domethënë edhe çdo e rreshur atje akumulohet shumë shpejt dhe rrit kapacitetin, ndërsa kur flasim tek Badocit është një mbledhës shumë më i vogël dhe vështirë rritet në nivele dhe shumë më shpejt e bjen, kështu që duhet ta menaxhojmë më mirë atë liçen edhe të mos kemi ndonjë të lashën e të ardhmen. Cili prej këtyre liçenave shfrytëzohet më tepër, liçeni i Batllavës apo i Badovcit, për shkak se Prishtina përfshin një rajon më të madh? Po kapacitetet në Batllavë shkojnë dikon rreth 1.000 litra ato projektuese që janë 700-800 varësisht prej kërkesave. Ndërsa tek Badoci kemi një kapacitet e 450 litra në sekond, ku këto kapacitete duke i shtuar tash edhe shkabajve me 700 litra në sekond janë kapacitete të cilat bën furnizimin e Prishtinës edhe komunat që ne menaxhojmë, domethënë të cilat kanë impakt nga të tre liçejt, duke filluar prej Podujevës, pastaj Kastriotit të Prishtinës, Fushë Kosovës, Graçanicës. Këto janë zonat të cilat prodhime i ujit të bën nga këto liçe dhe nga fabrikat që ne i kemi. Çka duhet kërkohet nga qytetarët, mos kompenzimi i tepërt apo ruajtja e ujit, për shkak se fatkeqësisht në vendin tonë është përmendur disa herë që uji i pijes keq përdoret edhe për arsye tjera. Sot në botë problemi i ujit është problem shumë i theksuar, domethënë miliarda njerëz sot kanë probleme sa i përket të qasjes në ujit pijes. Ndërsa ne jemi duke bërë shumë pak edhe si shoqëri edhe si qytetarë, si konsumatorë që ta ruajmë ujin. Dhe uji në dekadën që do të futemi do të jetë problem edhe në vendin tonë, edhe në vendet e tjera, për arsye se vetë ndryshimet klimatike kanë bënë që ne të mos kemi atë komoditetin edhe të mos kemi resurset të mjaftueshme. Kur i shtohet saj që dhe Kosova ka resurset të vogla, atëherë ne duhet ta menaxhojmë edhe jetë detyrë qytetarëve që ta konsumojmë vetëm për nevoja për të cilat është dedikuar, por kurse si për ujitje apo edhe për forma tjera të cilat që nga pas lufta tutje duke pa një kronologji të konsumit të shohmi se uji sidomos gjatë 7-8 muajve të vitit, në periudhat e verës, keq përdoret edhe përdoret për nevoja për të cilat nuk është i dedikuar. Dhe kur i shtohet kjo që uji në liçen dita ditës bie edhe kur ne nuk e kemi një qasje drejt të konsumit, atëherë do ta mendojmë se një ditë do të jemi po ashtu siç ishme në vitin 2014 kur rezervat e ujit në liçen kanë qenë vetëm për 3 muaj ditë. Megjithatë, sa janë të kujdesshëm qytetarët në raport me ruajtjen e ujit? Duke krahasuar me periudhat e kaluara, flas. Po tashmë derisa konsumatorët kanë një furnizim 24 orë me ujë, nuk është nevoja që uji të rezervohet, pastaj të përdoret për nevoja tjera, për arsye se kemi një kontinuitet të furnizimit dhe të kualitetit të ujit të pijes mirë, kështu që
është e domosdoshme që qytetarët e mos se keq përdorin ujin e pijes dhe gjojnë burime tjera alternative për ujit, duke shfrytzuar puset apo burimet ndoksore që mund t'i kenë, apo në të ardhmen duhet bëhen plane që vendbanimet rezervojnë, të ndërtojnë rezervuare nëntoksore, ku ujrat e shiut nga sipërfaqet, qoftë ato të kulmeve apo të platove ndryshme të tij, rezervojnë edhe në kohën e ujitjes të përdoren përkursesi uji i pijes. Sot uji i pijes thashë edhe që është problem dhe është shumë vështirë për me përpunu dhe me dërgu të konsumatori, dhe ne derisa me ndihmën e konsumatorëve, qytetarëve, po donatorëve sot kemi një furnizim 24 orë, atëherë duhet të kemi edhe një qasje të ndryshme sa i përket furnizimit me ujë të pijes edhe konsumit të rregullt të përdorimit. Po arrihet të ofrohet 24 orë ujë të gjithë qytetarëve të komunës së Prishtinës, përfshirë këto edhe komunat nga të cilat furnizohen nga liçeni i Batllavës dhe liçeni i Badovcit. Për shkak se ka ankesa nga komunat e caktuara që nuk furnizohen me 24 orë ujë. Tashme po fillojmë prej komunës së Podujevës, pastaj Obiligjit, Kastriotit, Graçanicës, Prishtinës. Këto janë komunat të cilat me ndërtimin e fabrikën shkapa kanë një furnizim 24 orë. Ne shumë zona sot dhe në kohë reale i monitorojmë dhe shumë që vetëm një informacion në zonën e Ulpionës pas një shikimi të furnizimit më 2 vite ka pas dikon 7-8 ndërprerje, dhe me thamë furnizimi vazhdon të jetë i mirë, edhe këto komuna sot kanë ujë 24 orë, duke mos e llogarit një pjesë të fushë Kosovës, cila vazhdon të ketë redukime të ujit, po besojmë që java parase 2 të majit edhe ajo pjesëve të ketë një furnizim 24 orë. Ndërsa komuna tjera siç që është në Lipjani, Shtimja, pastaj Drenasi, kanë burime tjera, domethënë nuk furnizohen nga sistemet që i fola, mirë po ato vazhdojnë të kenë një furnizim të mirë dhe të qëndrueshëm. Kështu që marrë në përgjithësi, ne si kompani po ofrojmë një shërbim të mirë qytetarëve 24 orë, dhe kjo bën fjalë për afër 600.000 banor marrë në total zonën të cilën ne furnizojmë, pa llogaritë edhe njerëzit që vinë në Prishtinë, punojnë, konsumojnë ujë dhe gjatë ditës pastaj kthehen në vendbanimet veta jashtë zonës së regionit. Thamë njëherë që është fati i mirë që tashmë kemi një furnizim 24 orë, një furnizim cilësor, për shumë rëndësi për me ru, për mishtu masat edhe thjesht të edukohemi sa i përket furnizimit të ujit pijes. Ne po planifikojmë si kompani, ndoshta antarmen edhe nëpërmjet media, po nëpërmjet shkolla, ku do të jem pranë nxënësve dhe të tregojmë rëndësinë e ujit, për arsye se janë brezat të cilat do të ballafaqohen sa i përket furnizimit të ujit pijes, edhe është mirë që të përgatit me qysh heret, kështu që të ndryshon një qasje ndaj përdorimit të ujit pijes. Ajo çka ne shpresojmë që do të kemi shumë ndihmes, konsumatorët do të lajmërojnë në rrjedhjet e ujit, pastaj keqpërdorues të ujit, edhe njëkohësisht do të na ndihmojnë neve kur zonat e cilat konsumatorët mund ballafaqohen me persona të larta që të raportohen, për arsye se domethënë se mirën të gjitha këto masa edhe bisedohet pranë konsumatorit rreth qasjes së shfrytëzimit të ujit pijes, unë besoj që do ta menaxhojmë shumë mirë këtë situatë dhe nuk do të kemë ndonjë të lashë sa i përket furnizimit të ujit pijes. Megjithatë, posedoni statistika ka qytetar që është gjobitur për keqpërdorim të ujit? Ne zakonisht edhe qojmë domethënë për gjykata konsumatorët, pastaj edhe ballafaqohemi edhe me mos shlyrje të obligimeve nga ana qytetarëve, kështu që pastaj vime deri tek marrja e masave qoftë në shkyqje të cilët si hap nuk është hapi dëshiruar nga ana jonë, mirë po nëse një konsumator merr shërbime pa ndërprerje dhe nuk kryen obligimet e hyjësit, atëherë jemi të detyruar që ndaj konsumatorit të marrëmi moza, kështu që këto do të vazhdojnë. Unë besoj që me kohë pas kohe këto mosa vetëm sot do të ashpërsohen, për arsye se thamë herë se nuk do të ketë, nuk e kemë asnjë luksin që të ofrojmë shërbime në kohën kur po flasim për ramjet e niveleve, ndërsa mos kryhet të obligime nga konsumatorëve dhe
kesh përdorimet të cilat them dhe njëherë kesh përdorimet po ndodhen, sidomos ato ndodhen në vendbanimet private, për arsye se nuk bën fjalë për kesh përdorimin në banisat kolektive, për arsye se njerëzit nuk e kesh përdorur mirë, po sidomos fshatrat edhe zonat urbane, ato të cilat janë private, aty kemi kesh përdorimet të mëdha të ujit pjesë. A shtritur numri qytetarëve, apo të më mira e mbedisuar qytetarët se duhet paguhet uji i shpenzuar, dhe a ka raste kur qytetarët gjobitën për shkak se nuk paguajnë faturat e shpenzuara të ujit e pijes? Falni. Ka fatura për rastet e tilla, dënimet e tilla? Shika, ne si uqec kemi prit shumë një qasje dhe një qasje shumë atë mirë pas furnizimit 24 orë, ne kemë mendu se qasja edhe kryer shërbime ndaj kompanisë do të rritet, mirë po me të drejtën ka qenë një lëvizje shumë e vogël. Edhe kjo është për të shqetësu, për arsye se derisa ofrojmë një ujë 24 orë dhe edhe themi se një kosto e 1.000 litra ujë kushton vetëm 23 cent, është diçka që e përballueshme, edhe pse popullata po kalon nëpër një situatë shumë të vështirë ekonomike, por prodhosh 1.000 litra ujë dhe të paguash 23 cent, edhe këto shërbimet mos kthehen të hyra ndaj konsumatorëve që kanë ndaj ushqyelësit, kjo e bën pak situatën më të vështirë, kur dihet se ushqyelësi i Prishtinës është duke shlyr një obligim që ka për fabrikën e shkabeve, dhe tani për 2 vite ne kemi paguar apo kemi shlyr këtë kredi mbi 7 milion. Domethënë gjitha këto janë nga të hyrat që vijnë nga konsumatorët, dhe shumë të tjera, shumë investime po planifikohen tash në rehabilitim të rrjetave dhe në një arritje të shërbimeve ndaj konsumatorëve, kështu që konsumatorët apelojmë që t'i kryjnë obligimet, të fillojnë të paguajnë atë që konsumojnë, kështu që vetëm atëherë munden edhe konsumatorët, por ne të kemi një qëndrueshmëri sa e përket furnizimit me ujë. Kjo është një prej sektoreve jetik të popullatave, dhe aty ku nuk ka shërbime të mira, ku nuk ka shërbime cilësore, aty edhe zhvillim ekonomik, pastaj janë edhe çështje tjera, çështje të shëndetësore të popullatës. Kështu që është një sektor që besoj që edhe në të ardhmen duhet të rritet vëmendja më e madhe nga nivelet qendrore dhe nga ato lokale, që ujin e pijes ta menaxhojmë, ta përdormë vetëm për nevojat që dedikohet. Po ashtu ka ankesa nga qytetarët edhe për çështjen e ujrave të zeza. Ka projekte që parashihet rregullimi i tyre, apo si do të shkojë kjo punë? Pjesa e ujrave të zeza jemi në përditshmëri me rreshtjet kur kemi, sidomos rreshtjet të cilat ndodhen me intensitet larg, ku shumë zona të qytetit përmbyten. Edhe kjo vjen si rezultat edhe i ndërtimeve të hershme të rrjeta, pastaj kombinimeve të rrjetave atmosferike me ato rrjetat e ujrave të zeza. Mirë po duhet me cekë një se edhe ndërtimet që janë bën nga pas lufta nuk ju kanë përmbajtë standardeve sa i përket largimit të ujrave të zeza, edhe këto blokada, këto përmbytje vinë si rezultati i punëve jo të mira, mirë po edhe si rezultati i rrjetave të cilat rrjetat e ujrave të shiut dhe ujrat të zeza janë të kombinuar që ka ana teknike ato nuk lejohen, edhe këto zona her pas here përmbyten, edhe thjesht janë pika të zeza në gjithë rrjetin shpërndarës ujrave të zeza ku ka të lashe, ka probleme. Po jemi në fillim tashme, do të fillojnë investimet sa i përket edhe kolektorëve të ujrave të zeza për qytetin e Prishtinës, fushë Kosovës edhe Obiliqit, edhe njëkohësisht do të investohet në trajtimin e ujrave të zeza, në impjantën e ujrave të zeza, ku parashihet të jetë impjanti ndoshta edhe më i madh në region. Edhe unë besoj që me ndërtimin edhe investimet të ardhmen në këtë sektor, për arsye se sa i përket furnizimit me ujë të pijes, ky kapitull vetëm pothuajse është i mbyllur, ndërsa ne do të bëjmë çmos që tashmë të investohet në ujrat të zeza, që ujrat e zeza spaku edhe ta mbrojmë ujrat nëntoksore, pastaj të mbrojmë lumet, pasi që tash për tash pothuajse gjithë lumet, po flas për regionin ku ne furnizojmë, menaxhojmë, flas për lumin Sitnica, pastaj lumin Llapë dhe lumin Drenisa, ku këta tre lumej të gjithë pothuajse janë shndruar nga lumej që dikur
kanë qenë edhe lumejt pastër, tashme pas ndërtimit të rjetave nga pas lufta, këto lumej faktikisht kanë kalu në lumej pothuajse në urat të zezë. Kështu që me ndërtimin e këtyre ne do të tirujmë këto pelgje që i fola, pastaj do të kemi edhe një rujtje të burimeve nëntoksore, edhe njëkohësisht thjesht do të kemi një ambient shumë të pastër, do është vlere e qytetërimit e njerëzimit që të investohet në këtë fushë për arsye se Kosova tash për tash mundem me thonë që është me 1% ose as 1% atyre që trajtohen. Mundem me folë që kemi një impiant në Badoc që kemi përëruar para vitin e kaluar, pastaj në Orlani, cili janë 2 impiante që do të mbojnë rrugën e liçenit Batllavës dhe Badocit. Mirë po, impiante tjera në Kosovë tashmë janë duke ndërtuar në Gjakovë dhe në Prizren, por besoj që shumë shpejt do fillojnë edhe në kompanitë regionale tjera, në regionet tjera të mëdha, në qytetet kryesore, që edhe Kosova të bajnë lëvizjet e para sa i përket mbrojtjes të ambientit dhe urave në përgjithësi. Janë projekte të kushtueshme dhe keni përkrahjen nga ndonjë organizatë apo nga institucionet për trajtimin e ujrave të zeza? Po, fatmirësisht duhet t'i falenderojmë se akoma vazhdojnë të investohen nga donatorët kryesorë që i kemë nga qeveria gjermane, pastaj Zvicrane dhe Komisioni Evropian, janë këta që po vazhdojnë përsëri, domethënë janë ata të cilët sektorin e ujit e kanë ndihmuar, edhe ky sektor i ujit sot me 86% mbulueshmëri të konsumatorëve në shkallë vendi nuk do të ishte në këtë situatë po të mos ishin këta donatorë. Edhe ne do të bëjmë çmos që investimet e tyre të investohen atje ku duhet, edhe të japin një sukses, të jenë të prekshme, edhe besoj që vetëm kjo mënyrë do të mendohet që të investohet përsëri në sektorin. Dhe unë besoj që po tashmë këto impiante janë më të kushtueshme shumë se sa ujrat e pijes, edhe do të fillohet, por këty besoj edhe është edhe do të kyç edhe qeveria e Kosovës, mirë po pjesa madhe po thamë ndërherë vjen nga donatorët e cilët kanë zhvilluar këtë sektor, edhe po të mos ishin ata, ne do ta kishim sot një situatë me shumë redukime, me shumë jo stabilitet furnizim me ujë, e lere mane për të menduar për trajtim të ujrave zeza. Por fatmirësisht mund të thonë që është një lajm i mirë që i kemi pranë investitorë të fortë në këtë sektor, edhe ne si Kosovë, po dhe si kompani Television of Prishtina, jemi në rrugë të mirë që të bëjmë edhe këto investime edhe thjesht të kemi një qëndrueshmëri edhe sa i përket furnizimit me ujë pijes, mirë po edhe ujrat e pijes apo ujrat e zezat të cilat pas hudhjes në lum para se të hudhen të jenë të pastërta dhe të mbrojmë rrjedhjet e pellgjeve lumbore, siç është sitnica tash në këtë rast, mirë po edhe lumet si Gjetseka dhe lumin Llapa dhe lumin Dreniza. Unë besoj që antarët më shumë shpejt do të gjenden edhe mjete, qoftë me donatorë, qoftë edhe të qeverisë që të bëhet edhe në komunat të më të vogla ku ata janë në ndërtëse të lumeve, kështu që thjesht dekada që do të futemi të jetë një dekadë ku do të bëhen shumë investime në këtë fushë. Është fushë shumë më rëndësi për arsye se sot nëse nuk trajtohen ujrat e zeza, shka mundna me folë për një popull apo për një qytetar i cili mund të me kojë në rrezik permanent nga ndotjet e ujrave nëntoksore, pastaj përdorimi i tyre do të jetë me efekte shumë negative. Do doja ndoshta është herët kemi një përgjigje konkrete për këtë çështje, mirë po duke parë njoftimin që ka rënje të nivelit të ujit, duhet të përgatitemi që në stinën e verës të kemi reduktimet e ujit? Tash për tash nuk është ajo situata alarmante e niveleve, mirë po janë nivelet të cilat duhet të menaxhohen. Mirë po ne do të kalojmë muajin prill edhe muajin maj për me shiqu pastaj se si do t'jetë puna me nivellet të ujit. Thamë njerë se këto nivelle varen vetëm nga rreshtet e borës edhe shiut. Mirë po besoj që pas futjes në funksion të fabrikës në Shkabaj, këto kapacitetet e rezervuarëve dhe zonat
do të mbulojmë sa do mungesën e ujtë në liçenin e Badoc apo të Batllavës. Unë besoj që Batlava në fund të muajit do të ketë një nivel shumë, ndoshta do të ka përderë, për arsye se duke përcjell ndër vite, Batlava pothuajse çdo vit ka përderë, edhe kështu që është mund të thonë një lajm i mirë, ndërsa Badoci do të menaxhohet edhe do të monitorohet, po me kohë do t'i paralajmërojmë konsumatorët të ardhmen nëse do të ketë për ndonjë redukim të vogël, por besoj që do ta menaxhojmë edhe nuk do të vijmë në atë situatë. Por një të kuptohemi se rrezikët hidrologjike këto përsëriten nëse vazhdojnë në këtë vit për arsye se që nga korriku i vitit kaluar deri më tani, mund të them se ka pas një kohë ka qenë thacër për këtë rreshura, ndërsa nëse shkojnë në 2 apo 3 vite pastaj, është problem që të mbahen nivelet e dëshirueshme në për rezervuara për në liçej. Por sido që tjetë në zbashku me konsumatorë, duke apelu ata që ta ruajnë ujin, ta konsumojnë për nevojat që kanë, do me thonë edhe në kohën kur po të kemi edhe nivelet maksimale, ne duhet të bëjmë fushata për rujtjen e ujit, për arsye se ja vlen të ruhet uji edhe të konsumohet vetëm për nevoja për të cilat dedikohet. Po jo të kesh përdoret në asnjë mënyrë, për arsye se unë besoj që masat në të ardhmen, masat ligjore do të rriten, për arsye se nuk do të numri kesh përru se duhet të bijet, pasi që vetëm atëherë ne mund të flasim për një stabilitet dhe një kontinuitet në furnizim ujit pijes. Zoti Abdullahu, unë ju falenderoj që ishit sot në këtë bisedë, paka shumë marrim informacionet e fundit, sa i përket asaj se si është gjendja me furnizimin e ujit dhe si do të jetë në të ardhmen. Faleminderit. Të nderuar shikues, pas pak do t'ju sjellim informacionet kryesore nga arena ndërkombëtare, ku me ne do të jetë Ardiana Gashi.